Festa e Kurban Bajramit u festua edhe në plazhe. Besimtarët që u gjendën me pushime, kaluan disa orë buzdetit para drekës tradicionale me familjen. Uroj këtë festë dhe uroj që festat e tjera jenë sa më të mira, sa më të gëzueshme. Në fakt tani në dreke kemi drekën që feston drekën e Bajramit. Pandemia e koronavirusit ndikoi festimet ashtu si edhe pushimet. Në fakt edhe festa e Bajramit është pak më e zbehtë se herave të tjera, për shkak të pandemisë që ka vërshu tër globin. Pak e vakës sepse janë edhe njerëzit shumë të largët. Kjo ishte pamja këtë të premte në plazhin e Zvërnecit. Vlerësohet për pastërtin dhe çmimet e ulta, ndërsa njihet edhe si plazhi i familjarve. Në rregull, qyteti mirë është, po nuk shikoj shumë njerëz, domethënë nga logo, nga gjë e gripit. Fundjavat janë të zhurmshme, po këtu ka paqe, ka qetësi, ka një det të pastër. Por për bizneset, ky është sezoni i mbijetesës. Pushues të huaj ka pasur shumë pak në krahasim me vjet. Kryesisht kanë qenë pushues kosovar dhe maqedonar. Sezoni turistik nisi në muajin qershor, por janë vetëm fundjavat, ato që mbushin plazhet në vijën bregdetare.